Jo, përshëndetje për krejtjove Shqipe, mirë se ardhë në këtë video. Unë jam i dhe kjo është video i me radhës gaming, ku kena me lojt një lojnë në Roblox, e cila quhet duhet me mbjetu në dhomën bërthamore për 100 ditë. Dhe thot që nuk e di saksisht çfarë duhet me bo, tek duhet me bo, po në qofë si jo përqen kjo video, mos harani me bo like, subscribe, edhe direkt po vazhdojna. Faleminderit shumë Shqipe për kres supportin që jeni të më dhonë për video të kalume. Respekte për krejqove. Tani po vazhdojna. Vetë po lujna. Okej, okay, kena hitel të një vend ku kena me mbjetu vetëm. Kena me mbjetu për momentin vetë. Po në qoftë se do një video tjetër kena me bo edhe me një grup tjetër. Kështu që po ja startoj na. Nuk survival double V1. Okej, për momentin jena tek dita e parë. Okej, po ja startoj na. Okej. Okej. Eat food so your hunger doesn't drop too low. Aha, duhet me hunger book për që mos me shku po është diçka ku diçka e tillë. Collect scrap outside and sell it for profit. Okay, duhet me marr si sende që me shit edhe me fitu pare. Duhet me blje diçka që t'ja startojna, a duhet me blje ushqime, sende, çfarë të na duon, kena me blje item shop. Okej, okay, ja startojna Shqipe. Nuk e di zonin një kom dalë se po friksona mas me pat copyright. Oh my god, bruda. Ciao bomo. Ku sa më ka trishtu e... Daj 0. Okej. Okay. A, me rëbuk sa kona. Go outside. Okej, okay, për momentin që kena digs cash. Okej. Okay. A, mujna me marrë dhe vetur. Okej, okay, veç pak shqipe, kom janë dalë zoni, më falni shumë se kom janë dalë zoni, se po friksona mës me pat copyright i qka. Okej, okay, loja po nga thot me shku të shkjo pjesa që këtune. Edhe duhet me i kolektu që këto duhet me i marrë që këto shqipe. Okej. Okej. Duhet me shku për momentin tash që këto ne. Sell your scrap. Okej, okay, duhet me hi mre në tash për me i shit sendet që kena ble. Jena tek dita e të ret. Veç pak për mirë ma. A, mës për duhet kështu me bo. Okej, okay, papa. Okej. Okay. Duhet me shku tash këto ne. Okej, okay, mbushëm do me thonë me benzin, edhe tani po duhet me i marë që këto ne, edhe tash duhet me shku të kjo edhe me ble ma të lirën. Okej, okay, për blejna diçka për me mbjetu, kjo është më shumë. No, shit, bro, i mora di.
O, mio. Veç pak të shofta shes një. A, jo, mo. Su dash kam me ishit, mo. Okej, okay, tash për momentin. A do të me hongër di shka për me mbjeto, apo qa është puna tash? Okej, okay, muram që qatë. A, mujna me i marrë dhe që këto besoj, ja? Jo. A, veç pak. 5 dit i bon, është jipe tash më duke se duhet me shko. Mrendaj dhe mi shti që këto mi shit. Dhe me thonë sa që jam tuk i këpto une, duhet me blesende që mi shit këto. Okay. Buk, kom e hunger buk. Kom e hunger buk, shqipe. Nuk e di shumë kjetë që është të marrë pa zonë. Shumë kjetë që është të marrë pa zonë. Por nuk e di tash a është copyright kjo apo jo. Oh my god! Zombie kona! A, okay. Prit, treshin, e bëjna me që. Jo, në fakt, prit, shtive, më falni shumë. Shket e mora, dhe me thonë të pestën, pe bëjna me që, gjashtën, pe bëjna me që. Edhe tash po duhet unë me hunger book. Se më e rëndësit, Allah. Po së ka marrë asë gjo për me shqit, ma që jam të bëhen unë. A, e hongra një buk. Okej, okay, ja, veç pak, më falë një shumë, kërkoj falë një shumë shqipe, po serozisht nuk po do më kap copyrighti. Wow, prit gjashën e bujna me që, e marim të shket edhe me gjashën e hajmë. Nice, e mësova shqipe. Okej. Okay. Tani për momentin kena pesën do të me bo me që, me fuk, se nuk na vin. Tani na duhet për momentin me ble, me marrë diçka për me shit, Allah. Okej, mora që këtë është duhet me shko. Qish me nga rend, ma? Ciao Boma. No, më s'po do me ble. Mo, mës më thuj se humba. Humba. Beç farë. Om që ti krejt piloje.
Okej, okay, tash pëdina se çka duhet me bo. Po konektohemi prap, edhe këtu është bomba. Që nuk freksohemi ma. Okej. Okay. Të me thonë, a vla, pësë që më të i kuptohen e ketë, pëse vdi që ma, kisha mare? Kisha ma unë pare, kisha edhe bu, kisha edhe krejtë. Ok, tash mësova pak më mirë shqipe se maca ahët. Ja. Ok, tash jo, jena të dita e ditë jena shqipe. Jena u rikthi për sëri prej fillimit. Së qëmë të i kuptu këtë pak a shumë, po s'kena s'ka me bo. 6-ën e bojna e, 4-ën e bojna e, 3-ën e bojna e, pare në bojna e, kështu që kena pare për momentin 320 dolar. Jo, pse me ble unë këtë, që më duhet më? Okej. Okay. Okej. Okay. Aha, okay, veç pak, ja. Tash duhet me gjithë diçka për me hunger edhe për me pi 300 mujna me hunger. Ka 300, jo s'mujna me hunger. Okej. Okay. 5 mujna me hunger. Pesën prapë e morëm, dishka tjetër. Okej, okay, dhe me thonë njën atë dita e tretë. Ka edhe zombi shqipe, si që një duke shiko. Okej, okay, tash mujna mi shqit sende që i kina marë. Okej, okay, veç pak. Edhe 30 sekonda po dalim te pjesa e 135 Robuxa. Jo. Ja. Okej, okay, shqipe. O, mbajti për ropt. Okej. Okay. A, muj kam unë veç me mbit, nuk po mip ka pare, as zhom, duket. Këshire kjo...
kishë emri mos e harova. Po do pakës me eksploru edhe vendin, po, po frikson ose... Hajtë ma me shko me i hek që këto një herë. Ok, tash mi shi që këto, edhe me marrë dishka që është ma fort se kjo. Wow, 1200 kina bë pare. E moram një matë mirë. A muj me marë, pritbe, hapo. A, oke, okay, muj kam edhe me bleje. Okej. Okay. 4 mëjna me e pi, 5 mëjna me e pi, 6 mëjna me e pi. Okej, okay, edhe tash për momentin. Urlap, që kjo s'ka që më duhet, ma nuk e di pse jam të e marrë palidhje. Pa ka shumë vendi që këshu ka në Shqipe. Ka edhe zombi, si që një duke shiko që këta janë krejt zombi Shqipe. Që me na pa, na hajnë për zhali. Me shiko a ka dishka të mirë këto, janë i kolla e pim. Dhe të shofim a ka edhe dishka tjetër. Shpresoj mos me më shiko këta. Po për çdo rast i kena edhe... Ok. Ta shafim të shkjo shpia tjetër, a ka dishka me vlerë, jo. Që këtu pas ka dishka. Ok, muj me marrë edhe qatë shka bon dritë, po së pëmbin për momentin, pëse me hargju pare për lidhje. Të dita e tejet jena Shqipe. Si të shenë duke shiku që si cila dit i ka ka 1 minut. Dhe me thonë 100 minuta është një për me mbjetu 100 minuta. Ok, mi shiqë që këto edhe tash së përdi. Po du me bote shka me shit kërrit këto me e marrë një send më të mirë. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. $800 edhe këtë e shesmi. Okej, okay, 36 sekonda për të dita e 10. Ok, morëm 25 protection. Qka është për klimën, kjo dhe me thonë në ndihman ma shumë. Kjo kona 10.000, kjo kona 5.000, ok. Për momentin, jena ok, veç mi marrë diçka për me hunger. A, jo. A, këto me jere buks a konën. Shqipet e mija. Ok, 10 dit i bom. Ok, se di qa keqa jo. Ok, për momentin jena në regull tash. Po e...
eksplorojna pak vendin shkneka ona e majt. Ona e majt e shofim mi marrë që këto sendet. Okej, okay, mujna tash me shku edhe pakës ma larkë. Sepse kena. Këshire mori që ishë merë zombi. A marë më mëjmon. Jo okay, kjo bo natë shqipe. Këshire mori që ishë më vinë për datën, ha. Ok, e mbita edhe një zombi. Nuk e dita që do të me mbit zombi edhe me bot diçka, po që është puna vla, si jem të e kuptoj shumë. Po gjithsesi, jem të e kuptoj që ditën e 11 e bona dhe me thonë. Për me ngronë kina, okej, okay, të shafim tash, edhe që shket një pjesë e gjitha. Qa ka këto? Okej. Wow, sa shpejt e vroj ka. Okej, jena te dita e 12, shqipe. Okej. Okay. 4 zombi deri tash kena mbit. Okej. Okay. Po, s'pas kam plumë, ma. Nështë është ju jartë pak pa lidhje se e kom dalë zonin, a më falë një shumë shqipës të serë, e ishtë shumë problem Roblox të se po tjep direkt copyright. Dhe tana kush ka nerva me fshi, me hek, me fshi, me hek. Po, atë. Shumë gatë. Okej, okay, s'moj kime marë për momentin asë gjohë se jena full. Aaaaaa. Jo më rematë s'kona. Gjithsesi shket ka me hunger edhe ka me marë shket macën. Na jep sa do pak pare. Okej, okay, grafika pakës problem, ama gjithsesi në regull është. E marëm edhe mëjna me marë shet edhe një torte. No, qau bomo 30. Po pse mo qau bona umo. Te dita e 14 e hupa. Bro, si jam të i kuptu këtë lojem, se më nëzjeri nga fillimi arvla. Sa mirë isha, full isha. Që është problemi nuk e di. Gjithsesi shqipe, qoftë ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni me bë like, subscribe dhe komentoni tek video se çfarë loje apo doni me lojt në Roblox edhe në jashtë Robloxit, sepse mund të me lojt tash çfarë loje të keni qejf ju. Kështu
Kështu që faleminderit shumë për support, një jeni të madhon, mos harroni të bëni like, subscribe, shihemi në video në radhë, selamun alejkum, bye bye.